Leon, Emir, Kirisar, Emir, Dar, Doris, Emir, Birita. Po takohem me grupet ndryshme të interesit. Takohem me shoqatën e veteranëve dalin nga lufta, familjet të dëshmorëve. Sot do takohem me thirrjet e nënave. Gjithë kanë probleme të njëjta, bile janë shumë prekur se ata që kanë humbë më dashën të tyre, edhe ata që kanë dhënë më të shtrajtën për këtë vend, familjet e tyre sot nuk janë përfshime ose nuk janë privilegjuar, ose të paktën i kujdes minimal. Kujdes minimal që sot po ju them shumë sinqerisht, me pak vëmendje komuna mundet mi bo. Komuna Gjakovës është vetmja komunë e cila nuk bashkëpunon mirë me fillt me Ministrinë e Bujqësisë për subvencionet bujqësisë. Komuna Gjakovës është komuna e cila ka premtu grante për bizneset e vogla për bujqësi, në fundi donë ato si pas grupëve të interesit. Mu po mjen keq që në gjithë këtë situat, ai që pësën mas shumë ti është një qytetari thjesht i komunës Gjakovës, ku dhe që jetën, cilin antë komunës, për ashtu se sën, ju ballafaqoheni me premtime që na vini bojë prapë. Po premtimi sot nuk duhet të jetë me atë që qitë ma votën të ndrejqi rrugën, qitë ma votën një regullojmë kanalizimin ose ujqësjelësit. To jenë projekte që e dashtë më kry. 14 vjetë mas luftës, na hala kemi probleme me ojë, hala si jemi të pyshën në kanalizim, ose hala i mundojnë kujnë atë zeza dhe dëmejt e kontaminu. Reka keqe është një anë. Reka keqe është një anë e komunës Gjakovës që e ka beku zoti me tokë mirë, me ujë mjaft, edhe me natyrë të bukur edhe me pjesën që kufizohet me Shqipni. Po sot asnjë prej këtyre nuk realizon një të mirë fill për dobi qytetarëve. Më mundu me bashkëpunu me komunën e Gjakovës që mi bë projektet investive edhe promovimin e investive. A e dini sot, ju thonë, bashkë qytetarët me, që komuna Gjakovës është e vetmja komunë që s'ka pranu bashkëpunimin një pregadit guide e investimeve. Do me thonë, ku ishin informata. Informatat për potencialin bujqësor, informatat për potencialin zhvillimor të komunës, që promovohen prej Ministrisë të Tregtisë Industrisë. Veç këta s'kam pranu. Që kjo kryetare, që kjo qeverisi e komunës, e kanë majtë komunën për me bo politik për partinë e vetë. Nuk bohet politik me interesat qytetarëve. Nuk bohet politik me sendin ma të ndishëm që e ka njështë mirëqenjën e tëre. Nëse donë, garo për zgjedhje qëndrore, shkon parlament, folë bon politika. Po edhe si Kosovë jena shumë të vogjën, 1.7 milionë, në nuk jena ndo një faktori madhë politik. Ti kthehemi punës, ti kthehemi zhvillimit, ti kthehemi unitetit, ti kthehemi gjanave cilat neve kanë me nasjel dobi. Mund duhet mi përmendë edhe një gja që me të vërtit në shpirt më randon, edhe po e përmendin se cilin të bim që jam. Edhe ajo është propaganda edhe fjallë të këqia që jenë folë për mu në vitin 2009 edhe që vazhdojnë më folë sëtë. Kur kom garu në vitin 2009, e martë këmbo vizitat shumë ta, sidomos në rajonin në rejtën e keqe. Kemi qenë atër në koalicion si që dini me LDD. Edhe për me saturim sa ku këto të bime. Në të bime ne kemi folj, ka pas interesim, unë i falendrej për zëmërsisht edhe në mënyrën matë sinqer gjithë banur të rejtës keqe për mikë pritjen edhe asaj kohë. Po një gjatë tjetër e kom dëgju. E kom dëgju që unë jëmë dalë edhe ardi kusht tjetër edhe ka folj që unë nëse bona kryetare komunës kom i ndaf fshatin e qytetin, që kom i këthyre e kene keqe me një nekë, se nuk e du fshatin, edhe se kom e bo ndasi. Kush ka bo sot ndasi në këmunë? Kam bo qëta që jenë sot në komunë. Kam bo ndasi ku jenë matë këqia të mundshme për shqiptari edhe për njerës që dojnë me qeverisë në njërë të mirëfellë. Një njeri i shkollumë edhe një njeri me edukatë familjarë thjesht, kosovare, shqiptare, nuk bo ndasi. Edhe edhin që aj që do me da, aj do me sundu. Aj do një manipulu njerës. E fatkeqësia është që shta njerës që janë që 7 vjetë e kam boqë ato. Në udhëtimin e fundit, kërë në nënshkru marveshjen e tregtisë lirë me Turqi, në takim ishin me Ministrin e Ekonomisë, ishin edhe shoqatat e bizneseve. Shoqatat e industrialistëve, shoqatat biznesit Kosovaro-Turk dhe dytë tjerat, Odës Turke. 3-4 herë është përmend emri i komunës Gjakovës aty, edhe mesin e tjera vëta, po na kur nuk kena ndëgjuhë se s'kena di ma specifik. Edhe në momentin kër i aty, thanë na bjen informatat për industri cilat mund zhvillohen. Nuk është vetëm Turqia, është Suedia, një 4 javë ma herët me Ministrën e Tregtisë Suedisë, edhe disa ministra tjerë të ekonomisë, zhvillimit, me cilët jemi taku, edhe egziston mundësia e lidhjes shumë e lehtë.
vetëm që duhet me pas njerëz kompetent. Po më keq, po sot në komunën e Gjakovës janë drejtorë që nuk janë të thirrur për postet ose për drejtorinë cilat i mbajnë. Sot dreka e keqe nuk e ka asnjë përfaqësues në drejtoratet në komunën e Gjakovës. Sot shumë zona tjera nuk kanë përfaqësues në drejtorate, po mbi gjitha hajde bile që ata që janë të ishin njerëz të thirrur ose të ishin njerëz profesioni. Po e njerëz se cili që e shiqon cila parti cilës parti i përkasin ata që kërkojnë diçka, edhe qysh mi kthy ka partia vet, dhe që atyre, ma ndej mund përfundojnë gjithçka. Nuk një zhvillimi ekonomik, sporti, kultura, nuk njohin via partijake. Vetëm ju lus, mitësisht, vlaznisht, me ndoni shumë mirë kujt po ja qitni vote. Unë ju falenderoj për ju që bimboni kapelat edhe majicat e akërës, jeni të lirë, vota është e lirë. Kemi siguru mekanizm mirujt vote si vjetë. Nuk ka mo vjedje masive fabrikim vullnetit qytetarve. Nuk ka dhe nuk do të ketë. E tash një herë e tonë prapë e këmi përsërit. Ndaqin me të mirë, me të mirë, ndaqin me të keqë, me të keqë. Për ashtu nëse kjo mënyra... Nëse kjo mënyra si do të me sjellë demokraci, atë e posjellin demokraci. Kemi këty mëra pa regjime ma të ronda se le mu një grup njerëzve me interes shumë të ngusht që dojnë një mbajtë këtë komunën të.